Vendimi për falje nga ana e presidentes nuk mund të abrogohet. Një gjëtë të tjilë ka të drejt të bëj vetëm pala e cila ka parashtruar kërkesën për falje, apo që është falur. Dispozit të ligjore për vendim tjetër nuk e gziston, a që mëte për Ministria e Drejtësi, e cila ka dhenë pëlqim symbyllur për emrat kontestues mund të ndërmarë diçka për të përmishtuar veprimin e kreut të shtetit, Ministri i Drejtësis Igor Filkov, si duket i natin më të madhe ka me komisionin. Ka një dispozitë në liqë dhe ajo është në një mbëdhjeti që li tregon qartë se kush qfar ka të drejt të bënë. Mendoj se është të koha që të rifreskohet Komisioni për falje, tha Igor Filkov, minister i drejtsis. Panvarsisht reagimeve në opinion dhe kritikat e ekspertëve, Filkov thotë se instituti i faljes nuk duhet të keqë përdoret për pikë politike. Ne kemi një antarë dhe aji nuk ka të drejt vote, pra nuk voton. Për të gjitha zhvillimet e 24 orve të fundi, duhet të potencoj se instituti dhe nuk duhet të tolerojmë që të bëhet objekt i lojrave politike editore, u shprej Igor Filkov, Ministër i Drejtësis. Presidenca heshtë, kabineti Igor Dana Siljanovskës asë sot nuk ishte përgjigje ligjore, bi vendimin për falje. Ashtuetimin e figurave që u falën dhe efektin në opinion gjë që dha vendimi i saj. Lësë dëmë ja nga Siljanovska që të mos fshihet pas komisionit për falje, por të delë dhe të arsueton vendimin ekskluziv të saj. Emra që ngritën pluhur për faljet për ndër të 28 të ishin Shenol Maslani, i cili para 5 vite shu arrestua për drogë, sulm dhe një policit dhe armatim. Akif Ravmanovski nga Hracina, i cili është pjesë e grupit kriminal baron, dërka që ka qeni të nuar për armbajtje paleje. Por Ravmanovski vetëm një dit e gëzoj për faljen. Policia dje arestoj lidhur me incidentin e të torit para komunës e qajirit. Si pas policis, a i ka qenë dorasi si që ka shtën me armë zjarin dhe një 35 vjeqari. Policia ka dorzuar padi penale për të vrasje. I falur është dhe Vladimir Talevski, kryetari komunës e manastirit, i cili mori dënim me burg pasu shpal fajtor për rastin transportjeri, kjo i referohej keqë përdorimeve me transportin e nëzënëzve në manastirë.